Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Harojni farmacit, stut e kithra dhe do kuroni artritin një herë e mirë. Në Shqipëri, hithrat janë shumë të përdorura si në gatime, po ashtu edhe në trajtime naturale për shumë së mundje. Kjo bimë, është përdoru prej shekuish për të kuruar simptomat e allergjive veçanërisht, ato të shkaktuar nga poleni dhe pluri. Hithrat, fal vlera diuretike, janë shumë të përdorura për trajtimin e problemeve me veshkat dhe infekcionet urinare. Lëngu i tyre është perfekt për të larguar lëngjet e te për ta që organismi prodhonë duke lehtësuar funksionin e zemrës dhe qarkullimin e gjakut. Por së fundmi, një studimi kryer doli në përfundimin se hitra mund të përdore për trajtimin e artritit. Personat e përfshirë në studim, vonërës të pas aplikimit të pastës me hitra të shtypura dhimbet e kockave që të soheshin, Gjithashtu ata vonëres dhe dhimbja ishte më e pakt për gjatë gjithë trajtimit një javor, përse funksionon kunder dhimbjeve të artritit. Si pas të dhënave të mbledhura nga studiuesit, dhimbje të personave që vuanin nga artriti që të stoheshin në saj të përmbajtës të lartë të serotoninës dhe histaminës. Këto dy substanca janë neurotransmitor të cilët dërgojnë në tru sinjalet e dhimbjes. Nga anë tjetër, kur hitrat konsumoheshin në formën e lëngu të shtrydhur, apo qajt, u vure sa të pakësonte, acidin citrik. Ky acid prodhonte, kur organizmi tret proteina dhe akumulohet në nyja dhe kocka, duke shkaktuar inflamacion dhe dhimbje si ta konsumoni hithrën për të trajtuar dhimbje që shkakton artriti. Metoda e pare trajtimit është që ta aplikoni direkt në zonën ku keni dhimbje më të forta, një pas me gjethe hithrë është të shtypura. Pra mjafton që të shtypni në mikser gjethe të njoma hithrash me pak vaj u liri dhe të lue një zonën ku ju dhëmbë. Bajni për 5 dhe 10 minuta dhe më pas pastroni me një letër dhe shpëllajni mirë. Nëse nuk e duroni do të djegjen karakteristike të hitrave, apo shikoni që lëkura juaj reagon keqë, ndaj trajtimit mund të provoni metodat të tjera. Mjafton që të pini një luk gjele me lëngë hitre të njomë, treher në ditë për 15 ditë dhe do të shikni ndryshime. Gjithashtu edhe qaj përgatitur me hitra sti të njoma, po ashtu edhe të thata ka aftësti si që të sues të dhimbjeve të shkaktuara nga artriti. Konsumojni këtë qaj nga një fil gjan tre në dit, por nëse ju nuk vuani nga artriti, është e mira që ta përfshini në regjimin tua ju shqimor, hithrën duke e përdoru në gatime. Ajo përmban flavonoid, vitamina A, enzima antiinflamatore që shërbejnë në mirëqënjën e organizmit. Kjo është kura naturale për artritin, reumatizmë dhe dhimbjet në gjojnë. Artriti është eksistenca e inflamacionit në kyqe. Me kalimin e kohës, shumë njërës fillojnë që të ndjenë dhimbje dhe ngurëtësi në trup. Ndo njëherë ata i lëndojnë duartë, Gjunjët do se shpatullat e tyre dhe për një farë kohë nuk mund t'i lëvizin ato pas t'i ju dhëmbin. Këta njërës mund të kene artrit. Artriti mund të shkaktohet nga inflamacioni i indit që mbulon në njëjet. Disa shenja të ëntjes përfshin skuqen, dhimbjet dhe ëntjet. Këto probleme të regojnë se diçka është e gabuar. Kjo recetë interesante shërben për trajtimin e artritit, reumatismit dhe problemeve të tjera, inflamatore dhe të dhimshme të njëjeve, gishtërimve, këmbëve dhe gjunjeve. Ky i laq aplikohet në vëndet, ku ndjeni më shumë dhimbje dhe vepron, Drejt për drejt në vëndin ku është problemi, për që do t'ju duhen janë një lukë me fara liri, uj, një qepë qëruar dhe një patate qëruar. Përgatitja, hithni një lukë gjelle me fara liri dhe një gotë uj në një endë të vogël. Gatuaj një redhë djetë minuta dheri sa fara të lirit të bëhen një përzirje. Në të njëtën ko, lani një patate dhe hiqua një lëkurën, gjithashtu lani qepën. Kur uj me farat e lirit të liri ftohet, shtoni qepën dhe patatet dhe përzjeni të gjitha së bashku. Derdhe një lëngjët e te përta nga përzirja. Nëse keni probleme me gishtat, gishtërin të ose këmbët, vendos një përzirjen të to dhe vish një doreza ose qërapet të vitra. Pastaj futeni në një qese në mënyrë që lëngu i te për të mos ju dalë. Ju duhet të ambani gjatë natës dhe t'i lani me saponë dhe ujë në mëngjes. Nëse që pa i rriton lëkurën ose shkakton s'kuqe, fillimisht mund të shtoni pak vaju liri, për sëritin i procedurën sa her që të mundeni, deri sa problemi të largohet nga trupi juaj. Me këtë përbërje për 10 dit, dhimbja në kocka dhe nye do të shduket. Receta një patë gjanë me madhësti të mesme dhe një litë rruj. Lajni patë gjanin, prini atë në copa dhe vendosin i në uj, i cili vlon. mbajni një minut në vlim dhe hiqeni nga zdjarri dhe lërën i atë dhiri sa uj të ftohet. Pastaj merë një 760 ml të këti lëngu dhe vendosin i në frigoriferë. Kjo përzdjeri është për përdorim të brëndshëm që është për të pirë. Për përdorim të jashtëm, bëjni këtë recet. Shtoni 250 ml vaj vajulliri në 250 ml lëngë që ke një ruetër më parë dhe vendosteni këtë përzirje në frigorifer. Mënyra e përdorimit 250 ml duhet pyrë në mëngjes dhe zbatojt në vëndin e sëmur. Pini një tjetër 250 ml para drekës dhe darkës, pas të djetë ditësh, duke përdorur këtë i laqë natural, jo vetëm do të shduke të dhimbja, por gjithashtu shkaku i dhimbjes. Kjo është salca e artë të turmerikut kundër inflamacionit. Që në lashtë të sti turmeriku është përdor në mjekësim populore si një erës kundër inflamacionit. Për si që do t'ju duen janë një gotë e gjusë më uj, gjusë më filxan, një qaj turmerik, pluhur, tre qërek filxan qaj u dhiri dhe një luk qaj piper të zdi pluhur. Hidhe një uj në një tengjere të vogër dhe më pas shtoni turmerikun. Ule një temperaturën e sobës në një nivel me satar dhe lëre një lëngun të valoj dheri sa të formoj një salcë të trashë shtoni piperi në zdi dhe vaj në udhiri dhe përzjeni mirë. Si pas dëshirës mund të shtoni edhe një, një ose 2 luk gjelle mjalt dhe një apo 2 luk qaj të erzave, si arë myshku, kanela, apo kripa, kur salsa të ketë rashëstin e preferuar, hidheni në një kavanoz qelqi me kapak që mbyllet mirë. Kavanozin mund të arruani në frigorifer për një deri në 2 muaj. Ju mund të tresti në ujtë vakët një ose dy lukë qaj dhe të apini regullisht. Këtë salc mund të përdorni në lëngjët të ndryshme dhe gatimet të ndryshme. Kjo erës ka gjithashtu një ndikim të fort në energjin e trupit, kunder inflamacionit, artritit, por edhe problemeve mendore dhe veçanërish depresionit. Turmeriku është një oazë i vitaminave E dhe C, hekuri dhe manganit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falimin derit!